zbrisë nga qielli, masimoj që e përcilja përsëri dhe e ndiqe me sy derisa avioni zhdukej. Dhe në një farë mënyrë më duket sikur ai është një planet i tjetër, nuk është me ne. Dhe në këtë pikpamje kam menuar që kur do ta ndjej që ai s'është sepse ai është diku. Dhe kjo diku sot quhet pantheoni i lëndësisë botërore. Për këtë duhet të jemi të gjithë të qartë, të qetë, ai ku fizikisht por vepra e tij e klasit të parë është pasuri më e madhe që i ka lënë këtij komi, por kjo do kupton në brezat që do të vinë. Çastet e fundit të jetës tij i kalojnë në Shqipëri. Si e kujtoni ju takimin e fundit që patët me Ai në Shqipëri nuk ka kaluar çastet e fundit, ai ka afër 5 vjet që rri në Shqipëri, ikur nga Parisi. Ishte një moment shumë dramatik kur më lajmëruan që do të veja më herë se diçka kishte ndodhur. Kur e pash të shtrirë në korridorin, atë korridor ku kishte qenë shumë herë dhe shikoja gjithmonë në këmbë të qeshur, solid, që duket që kur zot ikën nga kjo botë. E morëm në ashensor e vendosëm sigurisht në karrike se imagjinoj ishte gjendje gati i ngrirë. Hipën në ambulancë, një ambulancë do thojon shumë e thjesht, pa në impjant që mund të vinë ndim të sëmorit. Dhe me zorë kemi të qarë rrugët e Tiranës, ku me gjithë se ullurin të sirena, njëzit sapshin në rrugën, dhe sa më rritën në urgjensën e qenës spitalore dhe nga pak sa hape i dera mund të shikoje mobilizimin e matë të mjekve, rrëth privatit e ti, s'ka të regonë se diçka jo e mirë po ndodhte derisa heshte gjithçka. Bujara, kemi diçka, një dorëshkrim të papublikuar, diçka që mund ta kemi dhe mezi ta presim nga Ismail Kadare? Nga vetë natyrë e Kadares, ai kur nuk të regon se çfarë kishte në dorë, çfarë kishte duke shkruar. Kur e kishte nisur dhe do të bashkëpunonte me botuesin, ti kuptoj që një vepër e ka nisur. Por derisa ai s'ta ka sjell, ai nuk ta tregon, se thoshte jam supersticios, thosh nuk e tregon. Dhe mund të ketë, ndoshta gjenia e tij nuk mund të rrinte pa krijuar dhe shpesh Vërtet, a ishte duke shkruar? Po më thoshte për shkruaj, pastaj e cënesme për gënjeshtronte. Por ajo që unë mendoj sa i kalon, ishte diçka që ka nisur tek Kafe Rostan, një libër, është kapitull që quhet Mozaikale. Aty janë ca tekste si bizhu, si çevaire të shkurtra, të kondensuara, brillante. Dhe ndoshta kjo bëhet sepse mosha e tij, talenti i tij i madh bën që të japi të tilla mrekullira. Por nuk zgjatni shumë se edhe ato duan fuqi fizike, duan Jam i sigur nga këto kalon, se shpesh më thoshe po. Një ngjarje ke juvenilja, një takim, një fytyrë gruaje, një diçka tjetër. Shpresojmë. Tash nga nesër tutje e zonja Kadare me dy bija të kam të drejtën. Zoti Hudri, dhe një pyetje tjetër, ju thatë një ambulancë pa ndim. Më duk mua, sepse më kam parë që ambulancë duhet të kenë një impjante të tjerë. Më duk sikur s'kishte, ndoshta ka bëj. Nuk është kjo do të sillë një ndryshim të madh. Unë po them ai rreziku ku sot në Shqipëri ti ke një urgjencë, ty stapin rrugën. Kish një fatkeqësi e madhe. Unë e ndjeva ishte me shofer i cili gjithkohon shante dhe gjithkohon thoshte kjo është e përditshme. Nuk e di si mund të zgjidhej. Ky është alarm, nuk është fjalë për kadrin, them për çdo kënd që ka një hall të tillë. Kishte mjek në ambulancë, kishte aparaturë. Ishte një, po kjo ishte, po megjithatë kjo pak rëndësi mos e ka në aspekt shëndetësor, por unë ju falenderoj shumë media e cila ka qenë aq e vëmendshme ndaj një figurë si Kadare dhe unë e shoh këtë si një fazë të re të lezimit të veprës së tij, kur autori tashmë na shef nga lart dhe jam i sigurt gjithë do jemi të qetë dhe secili mund të ketë dëshirën e tij, vendimin e tij se si ta quaj këtë vepër. Faleminderit. Faleminderit.